Tirana International Film Festival i dedikon një hapësirë të veçantë filmave të punuar nga studentët. Në këtë edicion të 22-të kanë bërritur në drejtim të festivalit 500 aplikime për filmat studentor, nga të cilët janë përzgjedhur 6 prej tyre nga vendet e Europës, nga Argentina, Kina e të tjerë. Në një intervistë për Syri Televizion, Renis Hyka, pjesë e sektorit përzgjedhës në TIF, evidentoi tematikat qendrore në produksionet filmike. Përgjithsisht studentat edhe në vitet e mëparshme zgjidhin tema më të guximshme, ndoshta edhe se kinastët që kanë më shumë eksperiencë. Çdo vend mund të themi që ka problematikat e veta, për shembull një film nga Irani ka trajtuar tematika që kanë lidhje me vendin e tij, por vendet e Europës përgjithsisht kanë tema që lidhen me eksistencializmin, me po themi krizën e identitetit të një të riu apo vendin e individit në këtë botë moderne ku teknologjia po mbizotron. Organizatorët janë përqendruar te gjuha e prodhimit filmik dhe mënyra e përçimit të saj përmes kinemas. Elementët që ne vlerësojmë më tepër se selektor të festivalit, siç tham, është gjuha filmike e pasur që përdorin kinastët apo dhe guximin që ata kanë. Për ne është ajo qasja që regjizori ka për filmin dhe ajo çfarë ai do të komunikojë dhe si do ta komunikojë. Në rregje për të ndërgjegjësuar shoqërinë e kohëve të sotme, prodhimet filmike të përzgjedhura nga TIF synojnë përmes produksioneve reflektim ndërbreza. Ne tentojmë drejt një filmi i cili na bë të mendojmë kur mbaron. Pra, një publik i cili vjen në sallën e kinemas, pasi mbaron filmi fillon të reflekton për atë film. Pra, krijon një lloj impakti dhe ndoshta pas shfaqjes ai mund ta diskutojë. Tirana International Film Festival e përmbyll këtë sezon më datë 28 shtator.